Këto momente që na flasim, jam i fokusuar tek ekipi jem, dhe ajo që është e rëndësishme është që shohim neshje mas neshje rezultatet tona, mas shohim shumë edhe mos i hedhim sytë shumë nga tabela, sepse do bëjmë gabim që s'do bëjmë një gjë të tillë. Ne do të kemi neshjet tona, të fitojmë neshjet tona, fundi është shumë larg dhe shpresojmë ta mbrojmë. Të rëndësishme për ne momentalisht janë pikët. Pikët janë ata që bëjnë diferencën, sepse loja ne kemi luajtur mjaft mirë, i kemi 99% neshjeve, kemi qenë superior kaq si çdo kundërshtari, por gjithsesi s'kemi arritur me marr pikë dhe pikët janë ata që bëjnë diferencën. E rëndësishme për ne është marrja e pikëve. Jo, është një neshje shumë e fortë. Unë e pash Kastriotin në neshjen e fundit që luajti me Tiranën. Ishte e barabartë në fush, pa të rastet e veta, mund të kalote edhe një përsi. Si që kaloi kur ishte 0-0-1-0, mund të shënojë edhe golin e dytë kur ishte 1-1. Është një ekip i fortë, një ekip që ka shumë grind, lufton shumë, në çdo repart fush, është një neshje shumë e vështirë. Ekipi gëzon gjendjen mirë. Edhe çdo lojtar është në formën e tij më të mirë, kështu që nuk kemi dhimbje kokës. Prisni që Vlaznia të ndalet në Ballshim dhe gjithashtu të favorizoni nga ndonjë rezultat i derbit apo nuk bëni asnjë gjë. Jo, ne kemi gjithë një bashkëpunim nga i parë deri tek i fundit. Çdo gjë është shërbim të punës dhe nuk kam absolutisht kujt gjon këtë drejtim, thjesht ne bëjmë gjithë se cili për nesh bën atë që duhet bo, për me arritë atë këtë duhet. Me Jackson, me do në serim gjithë bua në kravë në majtë? Po, them që po. Jackson është një rritar i mirë, një rritar që ka dhënë prova. Me thënë drejten, kemi pytë, kemi interesu shumë për para se ta marrim dhe shpresoj dhe mendoj që është një përfërcim jashtë mirë. Me do në se kurë ose rezikot vëndë gjithashtë në të tullarë për konkurenca i bën mirë aktive? Në gjë, konkurenca i bën mirë çdo njerit. Unë e kam thënë edhe më përpara, Durrësi, Teuta është si një familje ku planet individuale janë larg aty në planeve të ekipit. Duhet jetë ekipi i pari, duhet jetë mendimi që ekipin ta çojmë përpara dhe nuk ka arsye që çdo njeri mund të rrezikohet formacionin ose jo. Konkurenca është e mirë, konkurenca të bën më ecë përpara, kështu që nuk shoh asgjë të keq në këtë drejtim. Merkatën të qurtën mbyllur apo do ketë tjetër lëvizje në mënyrë apo nuk e di, janë edhe ca ditë, mërënda këtë një ditëve kemi edhe 3 neshe që jemi të fokusuar ose 4 me stadion, jemi të fokusuar maksimalisht të neshet. Do të shofim edhe këto neshe në qofë se do kemi në një përforcim të mundshëm. Gjithsesi, unë e kam thënë më përpara që jemi një ekipi kompletum për thujse në çdo drejtim, thjesht lojtarët duhet të punojnë, djersisin shumë dhe të arrimë aty ku duhet. Tërë, Aleksi, ju pa në e formë të qëllëgjurën dhe në bybë, që farë ndodhe një ndeshe më parë në Shkodër që ju dhe të skuat të përgjatë të letë? Po shumë në ratë parë. Mendoj se teorisë se e gjithë ndeshja nuk shkoj mirë, sepse e këshim pregatitur në mënyrë tjetër dhe rezultoi që ne lozëm në një mënyrë tjetër. Pavarësisht çdo gabim të çdo lojtari, që filloi nga vetë e pari, që nuk isha në formë durë, ndikojnë shumë arsye, sepse e para nuk do të kemi rezultatin e pikëve që janë shumë përpara dhe ndeshja direkte do të kishim fituar këtë ndeshje, por minimumi do të kishim dalë barazim. Ata nuk na bodhën asgjë përkundër asgjë, meritonin. Por që me i toni në mënyrë ndryshe, sepse ne nuk në dhamë azirë në fush. Dhe për këtë ndikoj shumë arsye dhe besoj që e kemi lënë pas krave dhe e treguam që ndeshje në vijim, jemi më të gatshëm për të marrë 3 pikë në çdo ndeshje. Normalisht ne jemi një ekip në letër, edhe jo vetëm në letër, por edhe në emër të lojtarëve më mirë nga Kastrioti dhe më mirë besoj gjithë kampionatin shqiptar. Pavarësisht që ne ndodhemi aktualisht vend dytë dhe 9 pikë larg vendit të parë, por koha do të tregoj deri në fund kampionatit sepse kush e meriton të dalë kampion dhe shpresoj te vetja ime dhe te ekipi dhe stavi që deri në fund kampionatit shpresojnë që të dalim në kampion sepse e meritojmë dhe kemi treguar që e meritojmë. Nuk e kam fare mendin të pikës sepse janë shumë ndeshje në lojë dhe deri në përfundimin e tyre besoj që mund dalim edhe ne, po mund dalin edhe ata dhe pjesa më e rëndësishme është që ekipi i Durrësit nuk është kompar rivalët sepse është përfokusuar te ndeshja e tij. Në momentin që ne fitojmë ndeshjet tona, normalisht që diçka e mirë do vi, sepse edhe ekipet e tjera nuk do janë në formë durë, sepse edhe fati vjen një moment që nuk të ndihmon më. U bë sezoni i dytë në Durrës, mendon se mund të jepni më shumë për skuadrën? Po,
kam sezonin 2 dhe ndjem shumë mirë dhe shpresoj që sezonin 2 të jetë me titull kampion, sepse vitin i parë ndurës në dy kupa, më ndihmon shumë si sportist dhe besoj se kam dhe më të mirën. Por që kam besim që këj vit do jetë i dur për mua dhe shpresoj akoma shumë të jap më të mirën për Durrësin për të arritur objektivat që ka. Në shtëpi keni marrë shumë barazime ndërsa në transfer jeni nga ekipet më të mira. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh pak psikologjike sepse vjet ishim nga ekipet më të forta në fushën tonë që nuk ndodhte kurrë të humbisim ndeshje. Thjesht po ta humbisim ndeshje, po ne do ishte dështim për lojtarët sepse ne kishim shumë besim te vetja. Gjithashtu dhe si vjet, por besoj që mund të ndihemi më rahat në aspektin që luajmë jashtë sepse edhe tifozët në Durrës që momenti i parë ka kemi kërkojnë që ta fitojmë ndeshjen. Kjo vjen sepse duan që diçka e mirë të vinë Durrës, por nuk do të shohë sepse edhe ne kemi përcjellën tonë. Pavarësisht disa lojtarë me eksperiencë, disa jo me eksperiencë, kërkojnë të bëjnë të Durrën për të arritur diçka, por kjo nuk ndodh të gjithë lojtarëve. Edhe kjo është arsye sepse ne nuk mund të fitojmë çdo ndeshje në Durrës. Nuk kemi shënuar se gol me të lutën këtë kampionat, a e kemi menduar se kurse do vidhe dita ju për në realizim? Po, është vërtet nuk e shënuar gol, por rrëtë parë, unë si sportist duha që Durrësi të arrijë atë që do. Dhe rrëtë dytë është objektivim, por shpresoj dhe mendoj që ta sjellë momentin e Durrës dhe ishala atje të ndeshet më decizive për të arritur gol dhe të shënuar gol dhe të fitin ndeshet.